Jo, do me thënë se nëse me ndoni që ne aty mbra paskene ja kaloj mirë gjatë gjithë kohës, knaqen i qeshim non-stop, e keni shumë gabim. Do me thënë se ja, rasti konkret, këto të dyja, motra, brënda familjes, janë zënë, nuk flasin. Jo, o, Gjemi, ka mund të ti thuash kësaj gotës më mami tim, po? Që mos më flasin më me gojë mua, dëkort? Po, Ludmila, dhe zira... Kurse ti ka mund të ti thuash pa kësaj gotës e babaj tim, që unë jam motra e madhe dhe kam gjithmonë të drejtë. Ja, jo, themu, Gjemi, thua që kësaj motrës timet madhe, që mund tjetë më madhe, po e ka dhe gabim, dëkort? Ka që thuaj kësaj gotës mami tim? Kurse ti i thuaj kësaj gotës e babi tim të mos më shes dëngla mua, për më tepër kur vesh fustanin tim? A ka mundësi që të merreni vesh me njëra tjetrën se unë si Adal dot? Motrat, Vezirja dhe Ludmila! Zemra motrit. Nuk duhet të zihemi më. E drejtë. Ma dje tash që zëm ka shumë merdhi oreksi. Do hajmë ndonjë gjë? A, zemra motrit, të gjenë motrit ty një burë të martuar në zgarë që tani. Hajde. Hajde.